Ditën e martë, Këshilli Bashkiak në Durrës ka mbajtur një mbledhje të rallës, ku në rendite kanë qenë 20 pika. Ndër të tjera, në Këshillin Bashkiak është diskutuar dhe votuar për miratimin e raportit mbi monitorimin e zbatimit të buxhetit të Bashkisë Durrës për vitin e kaluar, miratimi i përdorimit të fondeve të trashëguara ka viti 2023. Duke raportuar për disa çështje të rëndësishme të bashkisë dhe konkretisht mbi menaxhimin e mbetjeve, kryetaria e bashkisë Mirjana Sako ka raportuar se si është realizuar procesi për vitin e kaluar. Operative rreth 289 milion lek, pra që të thotë nafta dhe lakunet, pjesë këmbimi për rënjetet, siguracionet dhe tyre të emperat, 206 milion për falë, është pagesa që ne i dedurohemi dhe atyre të sharës për depozitimin e mbetjeve, dhe këtu kemi politika për të bërë uljen e këti volumi, të cila do të vinë pagjeve pas planërtimit në masë ekranë të mbetjeve, ku të përcaktojë stacionet transferimit, dhe ndërtimi stacionet transferimit do të cili fillimin e konceptit të diferencimit e qëmburim të mbetjeve, dhe pa tjetër do të qojë dhe në uljen e separite. Këtë vit duham që bizneset të cilat i quajmë dodës në vend, pra dhe ka një impact më të madhë në volumin e mbetjeve, ti dhe duham që të lidhë marveshje kontraktuale me subjekte të qesuar për për largimin e mbetjeve, në mënyrë për të eqë të katur në qeverarët e Rusit. Dhe kjo tarif mbulohet 100% nga qeveria shqiptare. Pra, ne sot faturën e pozitimit e kemi të mbuluar nga Ministria për Kasë. Ajo theksoi gjithashtu se çfarë investimesh janë bërë nga ana e bashkisë për përmirësimin e imazhit të qytetit. Kemi pasur të disa investime të bërë nga gjatë vitit 2022 të cilët janë inkluduar në vitin 2023 dhe në çështë të flasim për një problem, nga tarifa e pastrimit ne marrim 25% shkon në buxhetin e menaxhimit të mbetjeve. Nga buxheti i shtetit 25%, pra 50% në peshën specifike të gjithë buxhetit është 25% dhe nga të akurat e tjera kemi 50%. Të ardhurat e tjera janë pasur të tjera tarifat e tjera të qytetit, por dhe tarifat e taksës në infrastrukturë për ndërtime të cilat mbulohen në menaxhimin e mbetjeve, që person që është një nga programet më të rëndësishme që ka bashkëtuesi, sepse jemi një qytet kryqëzor dhe kemi prioritet të kemi pastrimin në mbajtjen e bazës qytetit për të shërbyer sa më shumë turizmit në mënyrë që numrat e turistëve të vizitorëve të kemi në ditë, shpresojmë që do të kemi më parë. Në këtë mbledhje kaluan për miratim vlera monetare qeras apartamenteve të panimit përfitues nga subvencioni i qeras, miratimi i listës emërore të familjeve që përmbushin kriteret ligjore për përfitimin e grantit të menjëhershëm, miratimi i planit të masave për parandalimin e menaxhimit të zjarreve në pye dhe kullota, mbi auditimin e prindshëm të disa ndërmarrjeve të Bashkisë Durrës për vitin 2023. Në mbledhje po kështu kaloi për miratim dhe lista e familjeve që përfitojnë ndihmë ekonomike.